t'ua tregoj një tregim interesant që ka ndodhë me njërin prej pushtetarve në kohën e kalifatit islam, Haxhax ibn Yusuf e Thekafiun. Haxhaxhi ka qenë guvernator në disa provinca islame në atë kohë dhe ka qenë i njohur për zullumin dhe tiranin e ti. Dhe një dit prej ditve e shtron ai ndotimin e ti, e shtron sofrën e drekës dhe thirë misafir rrët e përqark të gjejë diken me ullë në sofrën e ti. Dhe e gjetën një beduin i cili ishte duke kalu me devet e tia dhe eftun musafir në sofrën në Haxhax ibn Yusuf e Thekafiut. Edhe e mori ushtrije e ti e puni për para të kaj. Edhe i tha Haxhax i bujrum në sofrën te me të hash drek. I tha beduini më ka thirë në zjafet, më ka thirë misafir lëku dikush që është ma fisnik edhe ma bujarë se ti. Kjo është e përgjigje e randë për te se ai zullumqar. E ki i tha, ka dikush që është ma i mirë se ti, ma bujarë se ti, ma gjymertë se ti, më ka thirë sofrën e ti. E u habit se zullumqarët kanë herë e mendojnë se vetëm ata janë botë. Ska tjetër përveç tyre. E tha, kush ka në ai që është ma i fortë e ma i madhë se une? Tha Allahu Dhul Gjelal më ka thirë me agjenu e unë jam mysafir në sofrën e ti, jam duke agjenu. E i tha Haxhaxhi tash për të njësë debatin me te. Tha pike e zhegit, i nxefti madhë, ti pa agjeron, nuk është Ramazan, ishte agjerim vullnetar. I tha beduini, tha jam të agjenu në këtë ditë të nxetë, për të rujt nga një ditë që është me nxetë se kjo dita e ahiretit, dita e gjëhenimit. E i tha Haxhaxhi, tha prishe sot, na file të një prishe, agjëron nesër. Beduini tha, o zëtni, o mërët, tha akiti fuqi, me më garantu se edhe nesër kam me jetu, e prishe une. Jo, tha une, ka që pushtet nuk kam, nuk muj me të garantu se ti edhe nesër kime jetu. Atëherë i tha beduini, pse po më thirr me bo një pun që ti s'munësh me më garantu të nesëmën e saj? Tha lenëm, atëherë tha unë të vazhdoj me adhurimin që e bëj Allahut Dhul Gjelal. Tha ma haja është e mirë, haje mreti, haje ma të mira ka. Tha haje mreti, tha ulu ha knaqu, se këtë haje nuk të vjen rendi me hangër pastaj përsëri dhe njëherë tjetër. I tha beduini, tha është fakt, tha se sofra jote është sofra e begatshme, ama shijen ushimit jep shëndeti, jo buka. Se këtë ajo ushimi mirë, nëse je i smund, badjava, na e kemi shpesher në bëmë aki. Kur smuemi na për spitale, na bin dhe lej ushimesh. Qëka i thejmë na? Mas në e bjerë se këtë s'ka shia i ushim. Andaj i tha, ki beduini këti mbretit tha, shijen e ushimit kanë që nuk e ep ushimi, po e ep shëndeti. E shëndetin e ep Allahu Dhul Gjelal. Apet nuk është emirat e ti, por është Allahu Subhanahu wa Taala. E tha Haxhaxhi, do më thonë, ki beduini e matiratit që themi në gjuhën tonë. Krejt kërkesat e ti, ju përgjigj me përgjigje shumë bindëse. Tha Haxhaxhi, tha mara e i të mithle hadhe. Tha kur s'pas kam pak si njeri. Tha Allahu që përbleft, o beduin, tha çdo fjalë që ma ke dhonë, nasihat më ke dhonë. Edhe urnoj ata që kishte për rreth, jep një shpërblim këtij, tha se qen ka rast me mend, qen ka i urtë e i mençëm, edhe çdo fjalë e tij vlej ka sa një lirë. Edhe e i dha mundësinë, edhe ja dha shpërblimin edhe dhuratën beduinit Haxhaxhi si shpërblim për këtë këshill edhe nasihat të madh që ja dha, nasihat edhe këshill të cilën secili prej neve kena nevojë me pas parasysh edhe me përjetu. Andaj ulemat kanë thonë, nuk ka hajrë në atë njeri që nuk jep këshilla dhe porosi. Dhe nuk ka hajrë në atë njeri që nuk i donë ata që japin këshilla dhe porosi. Sot, me qenë këshillë dhënës, udhërëfyjës, ajë që ja të regë vëretën njerëzve,
Nuk dojnë njerëzit. Mi dhonë, ka dalë me burë se kjo keq është. I dhënohen. Unë të va thamë drejtën që një avë e mendoj si t'ja thamë njonit një këshil edhe jam të e menu a thu valë nëse unë ja thamë atë këshil ati a i ka mu prek, a ka mu i dhënu a qysh ka me e prit atë këshil. Aja këshila është mirën e ti nuk unë e s'kur gjonë së fitoj për asaj. I pari dhe i fundi që fitojnë është aj. Po duhet me mendu gjatë edhe me u menu shumë që mi gjithë fjallë e përshtatshme, kohën e përshtatshme, me adhonat këshilë që aj me kuptu si këshilë dashamiri, jo si këshilë njeri që dënë me ofendu ose në nësmuat. Andaj, kanë herë dikush për neve nuk e thot hakun, pse frigohet prej pushtetit. Dikush për neve kanë herë nuk e thot hakun, se frigohet se i humbin beneficionet. Që shtu i nabona këtë njerëzit. I në lidh dikush i frigohet bamave të zezat të vetat se nëse e thot të ashtë vërtetën dikush janë zjerë në shesh e dikush shpineve është bo viktim ose kurban ose peng i interesave të bizneseve të veta dhe nëse e thot të vërtetën dikush den edhe ja pengon atë biznes edhe aj të ashtë i lidh edhe knena dhe knena mi po agjerimi mes tjerave në mëson se këtë zemër edhe këtë mendje me lidhë me Allahun Dhul Gjelal vetëm se këtë që ka në qilë edhe në tokë nuk munden me dalë nga pushteti i Allahun Dhul Gjelal edhe sa do që mundohet dikush me të bo keq ose sa do që mundohet dikush me të bo mirë s'kanë mundësi me të bo keq e asë mirë jashtë asaj që ka caktu Allahu Dhul Gjelal. Andaj, nëse na sot agjërojmë për Allah 18 orë, që se merë vesh kush agjërum, as nuk agjërum. Është e mësheft mes neve dhe Allahu Dhul Gjelal. Ashtu në këtë jetën tonë, duhet jemi të guzimshëm, të zbatojmë urnat e Allahut dhe të ndalojmë dhe të largohemi pindaresave të ti, duke e pas njëtin qendrim edhe tretman urnave dhe ndalesave të ti. Edhe kjo neve na bën të mam atër burë me plot kuptimin e fjallës. Andaj feja e vërtet e bën burë të vërtet njeriu.